mbrëma, shikues të nderuar të Koavizionit dhe të Televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për institucionet e sigurisë. Do të flasim edhe për raportin e fundit të qendrës kosovare për studimet e sigurisë, i cili ka dalë për besueshmërinë dhe korrupsionin në institucionet e sigurisë. Për këtë arsye, mysafir në emisionin Puls të ftuar sonte janë Nureddini Bishi, deputet i LDK-s dhe antari Komisionit për punë të brendshme, siguri, FSK dhe polici. Mirëmbrëma zoti Bishi. Haxhi Shala, deputet i Nismës, kryetari i Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e AKI-s. Mirëmbrëma zoti Shala. Florian Çehaja, njësi i fushës së sigurisë. Zoti Çehaja, faleminderit që erdhët. Përshëndetje. Dhe kolegu im Shkëlqim Hysena, gazetar i cili merret me fushën e sigurisë. Mirëmbrëma Shkëlqim. Përshëndetje. Zoti Çehaja, a mund na folni pak në pika të shkurta për këtë raport pasi doli para një jave? Qendra Kosovare për studimet e sigurisë në vazhdimsi bën vlerësimin e opinionit publik lidhur me perceptimin e qytetarëve për institucionet e sigurisë dhe drejtësisë në vend. Ne konsiderojmë që është një rëndësi etike që të matet perceptimi i qytetarëve dhe në një formë të matet legitimiteti i institucioneve të sigurisë dhe seriozisht të shohim trendet, do të thotë në një formë cilat institucione prinë në raport me institucione tjera. Ne konsiderojmë se eksisoi institucionet të cilat prinë me besueshmëri në një formë bëjmë presion institucionet të cilat kanë më pak besueshmëri, edhe në anën tjetër kjo shërben si një indikator në vazhdimsi për të bërë presion pozitiv do të thoja te institucionet e sigurisë që kanë një mekanizëm që e mat perceptimin e qytetarëve dhe si rrjedhoi ipen gjykimet e qytetarëve të Kosovës nga çdo cep i territorit të Kosovës, nga zonat urbane dhe rurale lidhur me performancën e institucioneve të sigurisë. Mbas të këtij barometri, ne tashmë kemi anketa jon ka përfshirë 1101 qytetar, kjo është një kampion që është standard do të thotë edhe mbas të cenzusit që ekziston në Kosovë vitin 2012 që përfundoi. Ka dalë që 3 institucione më të besueshme të sigurisë në Kosovë janë Zjarfiksit, Forca e Sigurisë Kosovës dhe Policia e Kosovës. Dhe mendojmë që ka disa arsye të cilat kanë bërë që qytetarët të vlerësojnë kësaj, mirë po më të pabesueshme. Faktikisht më të pabesueshme janë qeveria e Kosovës si përgjithësi, sepse ne konsiderojmë që qeveria e Kosovës ka do të thotë po sigurisht dhe legitimiteti i qeverisë, sidomos ajo që ishte kujdestare ishte nën kuotën e 20%. Kjo tregon që kishte një krizë totale të legitimitetit të kësaj qeverie në sferën e sigurisë. E pasuar nga Agjencia e Kosovës për Inteligjencë, e cila vazhdon të ketë një krizë sa i përket besueshmërisë, sidomos tashmë në vigjilje të skandaleve të cilat kanë ndodhur në këtë agjenci, të cilat qytetarët do të thotë vazhdojnë ta shohin me skepticizëm këtë agjenci jo vetëm për shkak të skandaleve, por edhe për shkak që kjo agjenci nuk ka arritur që ta bëjë një diferencim mes rolit të saj dhe agjencive të tjera të cilat kanë ekzistuar në Kosovë, qoftë pas tutës, qoftë edhe në të kaluarën. Vlen të theksohet që perceptimi i qytetarëve për korrupsionin përgjithësi në institucionet e sigurisë është në nivel. Cili institucion është më i korruptuar dhe cili është pak më tashmë varet do të thotë nga këndi se si e shohim në bazë të përvojave që kanë qytetarët e Kosovës, atë vërejt që qytetarët e Kosovës kanë një dozë mosbesimi ndaj policisë kur është puna te korrupsioni, sepse kanë pasur me gjithë ato raste këtë drejtim. Mos flasim për gjyqësorin i cili është në nivel më të ulët mundshëm në dogana, sidomos në zonat kufitare ku gravitojnë. Do thotë institucionet që besohet se ka korrupsion janë doganat, gjyqësori dhe pastaj vjen policia. Po kjo nuk do të thotë që institucionet tjera nuk janë të korruptuara, sidomos ato të cilat kontakti i qytetarëve është më i vogël, siç është Forca e Sigurisë Kosovës, por edhe institucionet tjera. Faleminderit. Kthehemi shikues të nderuar, sonte do të flasim për disa institucionet që i kemi nxjerrur që përbëjnë sigurinë e vendit, siç janë Policia, AKI-ja, FSK-ja, Shërbimi Korrektues, Inspektorati Policor i Kosovës. Kthehemi tek AKI-ja për ju dy deputet. Ju jeni kryetari i Komisionit Parlamentar për Siguri, keni qenë edhe përpara 6 muajt e fundit për AKI. Në çfarë gjendje është ky institucion? Spari du ta falenderoj punën e zotit Çahajit që dhe bën në çdo kohë me gjitha institucionet që nxjerr një vlerësim se ku janë sot institucionet e sigurisë në nivel vendi. Për këtë do një zoti kryetar, ka dalë institucioni të cilin ju do ta kontrolloni më i pabesuari. Kjo është puna që e ka bërë edhe qendra e studimit, edhe du t'i besoj në punës zotit Çahaja në këtë drejtim. Për këtë arsye unë kam qenë në 6 muajin e
6 muaj kam qenë edhe antar i këtij komisionit, bashkë në kohën kur kanë ndodhur skandalet në këtë institucion. Prej asaj kohës nuk kam dëgjuar shumë edhe për skandalet e këtij, edhe besoj që ka edhe tjera skandale, më mirë din edhe zoti Qehaja, i cili ka bën një holontim rreth këtij institucionit, po besoj që komisioni i cili tash ka filluar punën qysh nga sot është bërë edhe konstituimi i këtij komisioni, do të fillojë do të shqetësojmë që vitin 2015 të mundohem që skandalet të cilat kanë ndodhur në këtë institucion që mos ndodhin ose s'pakti të mbikëqyhem dhe të informojmë publikun lidhur me punën e këtij institucioni, sepse publiku nuk është edhe aq i informuar lidhur me këtë institucion se si funksionon ose cili është roli i këtij institucioni. Do t'ju pyesim në vazhdim. Zoti Bishi, ju jeni njës i fushës së sigurisë, si cilësoni ju si janë menaxhuar këto institucione këto vitet e fundit? Flasim policia, AKI-ja, FSK-ja, shërbimi korrektues, IPK-ja, ku mund të themi që në secilin pothuajse ka pasur skandale të ndryshme. Po, për policinë është një kaluar që në vazhdimsi them ka pas skandale dhe fatmirësisht që fatkeqësisht është që ato nuk janë zbardhur sot e kësaj dite. Ajo se përket pasi që ka të bëjë ministrinë rreth pasaportave e tjera, mi po flas për vjedhjen në dhomën e dëshmive edhe vjedhjen në pej, pra gjithashtu në dhomën e dëshmive. Kanë dy skandale që nuk i takojnë do aktivit dhe shqipit tashëm të policisë, i cili tregon një performancë më të mirë, dhe kjo shihet edhe prej barometrit që është bën nga Qendra Kombëtare për Studimin e Sigurisë, për cilën gjithashtu jap një vlerësim edhe vazhdojnë të bëjnë punë të shmurshme në aspektin e vlerësimit edhe të në sektorit sigurisë, për veçanti edhe kur ka të bëjmë perceptimin e qytetarëve, edhe normal që ajo është treguesi më real i gjendjes çfarë kemi. Unë mendoj se në sektorin e sigurisë realisht, dhe me ato që u tha më herët edhe nga zoti Shala edhe nga Qehaja, që fatkeqësisht nuk i bën reformat e duhura. Tash është bërë rishikimi strategjik i sektorit sigurisë, unë pas asaj të 2006, kur tash duhet realisht të shikojmë gjendjen edhe bëhet strategjia nacionale e sigurisë, konform asaj të bëhet edhe sistemi apo rifillimi i një fryme të re në sektorin e sigurisë, pse edhe në aspektin e tash funksionimit të kuvendit me këto dy komisionet, ndoshta edhe 3 nesër, kur edhe forcat armatosura bëhen miratohet dhe ligji, mendoj se pa mbikëqyrje të duhur, sidomos nga komisionet parlamentare, mi për një konsekuencë në ato mbikëqyrje, vetëm se është konstatuar kjo gjendje, e mandej jo në vazhdim do mbikëqyrja tjetër se cilat janë hapa të tjerë, sidomos reformat, asnjëherë s'janë bon, asnjëherë në pikën e a do të kërkoni zoti Bishi, sepse kolegët e juaj kanë qenë edhe vite më parë, por nuk kemi pasur që kanë kërkuar diçka të bëhet ose të kërkohet ndonjë përgjegjësi e madhe për diçka të caktuar në institucionet e sigurisë. Po mendoj se ka pas ndikime politike këto në sektorin e sigurisë, fatkeqësisht kanë ndodhur vazhdimësi sidomos për qeveria që iku, edhe kjo do të ndryshoj kjo. A do të kërkoni nga kolegu juaj i partisë, zoti Hyseni, përgjegjësi për çdo, sepse ju jeni në një parti ku ministri i brendshëm zoti Bishi është nga Lidhja Demokratike. Zoti Hyseni. Zoti Hyseni, falni, kërkoj falje. Po. S'ka pardon në çështjet e mbikëqyrjes, mendojmë që komisioni ta kryejë funksionin e vet, edhe mirë që kryetarët e dy komisioneve vinë nga opozita edhe ne do t'i përkrahim gjitha ato gjetjet që normal me qenë përmirësimeve, edhe thëmë prapë do t'jenë konsekuent që në sektorin e sigurisë, ajo që ka është parapo me shikim strategjik sektorit sigurisë, të shkojmë edhe me reforme me qëllim që përmirësimit të strukturës. Shkëlqim, ju keni përcjellur kohë të gjatë, pothuajse edhe institucionet nga parlamenti, komisionet, por edhe institucionet e sigurisë. Pat raportin apo barometrin e zotit Qehaja. Si e shihni ju këtë? Po ta them drejtin, unë isha dha ditë në debatin apo diskutimin, prezantimin e këtij raporti tek Qendra Kombëtare për Studimin e Sigurisë. Dhe fakti më interesant për mua ishte AKI-ja, dhe informacionet që kishin bën me AKI-n,
ku dilte se institucioni më i pabesueshëm pas qeverisë, thotë. Unë mendoj se të KKI-a, kur jemi të KKI-a, sepse adet ishte prezente edhe vetë shefi AKI zoti Smaka që nuk u pajtu me disa pjesë të raportit dhe i kontestoj disa gjetura statistikore, mirë po, megjithatë, unë mendoj që për AKI-n do të fokusohem të AKI-a, jo vetëm ne si qytetarë, mirë po edhe njerëz të institucioneve dhe deputet ndryshëm, edhe antarët e tjerë komisionit e kanë ndërtu një mit mbi këtë institucion. Ndërsa, me vetë fajnë... Në qëfar forme miti? Me vetë fajnë AKI, sepse njerëz shumë pak dinë për këtë institucion, ashtu siç janë edhe të gjetura të raportit. Njerëz nuk e dinë realisht se çfarë funksione kryen ai institucion dhe ishte shumë e rëndësishme ajo që tha Floriani se AKI-a nuk ka arrit ta bëjë një shmangje ose një largim nga agjencitë të tjera, kushtimisht do të them unë edhe agjencitë të tjera të jashtëligjshme që kanë vepruar në Kosovë, sepse ne deri me tani nuk e dimë për shërbimin informativ të Kosovës se mbi çfarë baze ligjore ka funksionuar. AKI-a si institucion edhe qeveria që e ka themeluar dhe mbikëqyr këtë institucion ka dështuar që qytetarëve të Kosovës, njerëzve t'ju tregoj se AKI-a është një institucion krejt tjetër dhe nuk është ndërtuar nga njerëz të cilët kanë qenë pjesë të shërbimeve të tjera informative që kanë ekzistuar në Kosovën pas luftës. Unë nuk çuditem kur AKI-a del institucion i pabesueshëm, sepse jemi dëshmitar ku në mujt e fundit vetëm pjesën e parë të vitit 2014, 6 muajin e parë, AKI-a çdo ditë është përfolur për skandale. Kemi pas një ndër skandalet më të mëdha që mund ta godas një institucion siç është inteligjencë, siç është AKI-a, kur një zyrtar i AKI-s del se ka falsifikuar vetë diplomën universitare. Do thotë si të ketë qytetari besim të ky institucion. Edhe është arrestuar në fakt. Është arrestuar, mirë po ka qenë një periudhë gjatë AKI-a e përmendur për skandale. Sfundi kemi edhe një skandal ndër unë mund ta quaj më të madhin prej formimit të AKI-s, që është skandali me kthimin e voglushit nga Siria. E patëm kryeministrin që është njeriu kryesor në qeveri, që doli dhe falenderoj një agjenci tjetër të një shteti tjetër për bashkëpunim. Do thotë këtu kemi të bëjmë me një dekonspirim të gjithë atij operacioni, nëse vërtet AKI-a ka qenë i përfshirë, që unë dyshoj që ka qenë i përfshirë në kthimin e atij voglushim në Kosovë. Pra kishim këtu një devijim të informacionit, kishim dekonspirim të tërë këtij procesit të rëndësishëm dhe po kthejmë edhe njerë tek miti që ne kemi ndërtuar mbi AKI-n, sepse ky institucion është i mbyllur. Vazhdimisht, madje edhe Floriani disa herë personalisht kur kanë bërë raporte për skandalet në AKI, kanë pyet se a duhet AKI-a të jetë më hapur, a duhet ta gjejë një formë AKI-a se si të tregoj se si ka qenë përfshirë në X rastin, ose a duhet të tregoj apo drejtori të jetë bile publikisht dikur me dikon, siç e ceku para bisedës zotë i Bishi që tha duhet të jetë më i pranishëm. Mund konstatoj se krahas mitit që është ndërtuar për vetë institucionin, është ndërtuar edhe një mit për shefin e këtij institucioni, sepse njerëz pak dinë për të, njerëz nuk e kanë parë ndonjëherë të jetë prezent në ndonjë realizim të ndonjë aksion ose në ndonjë konferencë bashkët me policinë apo thjesht jetë të ofrohet me njerëz. Pra nuk çuditem me këto dalë të raportit që kanë bënë me AKI-n. Skandalet i kanë dhënë një goditje të fortë institucioni, që unë besoj zoti Shala së bashku me anëtarët e tjerë të komisionit do të kërkojnë llogari, edhe duhet kërkojnë llogari për gjitha këto skandale dhe gjitha këto devijime që ka bërë ky institucion. Zoti Shala, i përmendë shkëlqimi skandalet e AKI-s, ndalemi tek problemi kryesor tek verifikimi. Kthehemi tek thelbi ku ka fillu problemi në AKI. Ne dim se ky institucion ka pas shumë probleme. Në raportin e fundit, edhe zoti Qahaja dhe zoti Bishi gjatë bisedës është përfol dhe ka qenë në raport progresit se në AKI-a ka bërë verifikim në mënyrë partizane. A është ashtu nëse zgaboj nga raporti progresit zoti Qahaja? Çka i bën kjo punë? Qëra
Nuk mund ta shohim krejt tash AKI-n edhe zë. Jo, po flasim për çështjen e verifikimit. Sektori i verifikimin kuadër të AKI-s është veç sa ka filluar punën ai sektor. Edhe është për herë të parë në Kosovë që e bën një punë të tillë. A ka bërë punën mirë? Besoj që AKI-ja ka mundu me e bë punën aq sa ka mujt, po s'besoj që ka bërë mirë, se përderisa që zyrtarit i atij sektori, një zyrtar i lartë zihen me diploma të falsifikuara. Ai s'para duhet ta bën verifikimin e vetvetes, e tani të bën verifikimin e njerëzve të tjerë, në të cilën ne i dim edhe ishte në raportin e progresit, ka shumë raporte të tjera që 44 zyrtarë të policisë, zyrtarë të lartë, që ende nuk e kanë marrë certifikatën e sigurisë, kush e ka bërë verifikim? E ka bërë pikërisht. Po. Ndalemi këtu, e kam një pyetje për ju. Mbledhja e fundit ose e parafundit e Komisionit të AKI-s është trajtuar çështja e certifikatave negative për shërbës civil, konkretisht për pjesëtarët e policisë. Është biseduar direkt për Nehat Thaqin, drejtorin rajonal të Mitrovicës, ku fillimisht i lëshuar certifikata negative dhe pas intervenimit të dikuj apo nuk e di, është kthyer në pozitivisht. Flas për një drejtor me hierarki shumë të lartë në institucionin e policisë. Dhe pas 2 jave po këti zyrtari vjen pozitivisht. Ju keni marrë pjesë dhe keni debatuar shumë në këtë çështje, këtë e di sigurt. Kthehemi për një çështje konkrete që e mora. Për çfarë verifikimi kemi të bëjmë, po e njëjta pyetje edhe për juve është kjo. Një herë vjen negativ, pas 2 javë vjen pozitiv. Mas sharoni, ju 3. Kjo është e sigurt. Ndoshta në këtë aspekt sa marr fjalën për arsye se shumë ka nepotizma në këto agjencionet e panvara, flas edhe për të inteligjencës, edhe për inspektoratin policor, po edhe në polici. Edhe mendojnë se policia është një strukturë e verifikuar, edhe kur krijohet ajo, për shembull krijua AKI-ja pas policisë, shkoi shefi nga policia, edhe tërhos një garnitur pas veti. Domthonë, gabim më i madh që i lejon diskrecion të autoritetit, që drejtori i agjencionit që ai tërheq stafin mas veti. Një ndodhi me inspektoratin e policisë. Edhe ata po dalin se ata njerëz që kanë qenë strukturë ngritur ashtu në formë tërhequr, vinë aty. Çështja tjetër e verifikimit, unë s'po du me hyj se aty ka pas edhe intervenca nga politika e lartë, domthonë për çështjen e kalimit të atij apo të atij. Po këtë e di sigurt që ka edhe çështja tjetër që brenda AKI-s, për shembull kur ka të bëjë me verifikim, kje persona aty që ka qenë strukturë të policisë edhe për shkak të aspektit të raporte brenda aty, tash i ka orani të hakmerit apo diçka tjetër. Unë s'po du me spekulue, po është çështja që do të shihet mirë, po fatkeqësia më e madhe që unë llogaritjes në kontekstin e përgjithshëm është që ka e drejta e dikujt që t'i tërheq atë që themat atë miqtë e vet, garniturën e vet nga policia, nga atje, edhe thot s'ka lidhja kanë ata përgatitje shkollore, a kanë praktik dur, a kanë specializuar për atë lëmi që do ta kryejnë. Po kryesorë janë njerëz të tyre. Edhe kjo fatkeqësi na përcjell edhe në agjencione tjera, ku ka nevojë se mos me zbatimin e ligjit. Kjo është mangësia e parë që do të rishikohet. Zëte, ju pastaj do të fletni në përgjithësi. Keni qenë pjesëmarrës në këtë. Si është e mundur një drejtor, një zyrtar i lartë i policisë të jepet negativ, pas 2 javë të jepet pozitiv? Me pretendimin se Kinsajt pastaj punon për AKI-n. To janë sigurta. Në gjitha institucionet e sigurisë, aty ku arrit politika me pas dorën e vet, nuk ka siguri, nuk ka institucione të mirëfillta të sigurisë. Jo vetëm në këtë sektor, pas në AKI, as në polici, as më pak në ushtri. Politika duhet e politikës do të jenë sa më larg këtyre institucioneve, nëse dojmë pas ne institucione të mirëfillta dhe të besueshme, të cilat do të punojnë për gjithë qytetarët e Kosovës. Unë jam dëshmitar shumë, jo vetëm në Hati për shembull. Po pezon këtë rast. Kto kush ka ndikuar nuk e di. S'mund ta disën unë atë kohë që u shpërndau parlamenti, nuk mundëm të arrijmë të shiqojmë gjitha dosjet edhe që skemi edhe të drejtë. Cila ka qenë përgjigja e zyrtarëve të AKI-s kur është kthy pozitivisht? Kur kthy pozitivisht, neve parlamenti ka qenë i shpërndau, nuk kemi arritë të shiqojmë. Po ka edhe shumë raste, nuk është vetëm në atë, ka edhe shumë raste. Nëse një drejtorit të policisë nivelit të lartë i vjen verifikimi negativ, nuk i vijë për certifikata, ai automatikisht duhet të largohet nga puna. Pse janë ende në punë? Këta i lajnë punë edhe
i kontrollojnë. Këtë mendojnë. Këti ishtë këthy pozitiv, pas 2 javë. Nuk e di, tash nuk kam qenë atë ku ajo ka këthyja, si ka këthy, apo hala e mojnë... Edhe një deklaratë e juaja, shumë interesante, keni thënë që gjithçka që ka po shohësh këtu është ndërtimi i bukur. Dhe asgjë të mirë tjetër. Une, ku kam qenë për herë parë në vizitë në objektit këtu, kemi vizituar 3 qendrat rajonale, mund të themi që infrastruktura e AKI-s nivel Kosovës është një ndër infrastrukturat më të mira të gjitha institucioneve. Tash, çka ka brenda? Nuk jem të kënaqur me regrutimin e personelit i cili punon në AKI. Ndoshta janë të mirë, nuk mund të themi tash më një herë që në bazë gabimet që kanë bërë ose skandalet që kanë ndodhur, mund të them edhe këtu publikisht që ai personel ka nevojë për trajnime të ndryshme. Në këtë fushë nëse s'dojmë. Kurset i kanë më të mira se të gjitha institucionet. Ku punojnë sot policia, ku punojnë pjesëtarët e AKI-s, është sikur me thonë si një i pasur, një i varfër. AKI-ja ka infrastrukturë shumë mirë. Profesionalizëm? Profesionalizëm, besoj që ende ka nevojë ai personel të trajnohet në vendet ku kanë përvojë më të mirë. Po, Florian pasaj. Edhe këto është një çështje, me një ligj që rregullu 2 çështje, them paralele, edhe çështja si agjencionit që nuk ka kompetencë ekzekutive, agjencionit financiar Kosovës, pasi po flasëm se mirë tha edhe Shala, nuk tash po këshirëm këtë zi, po nga aspekti kritik, se aty ka edhe sende, ajo është agjencioni joni, edhe do të kritikat për të përmirësuar performancën e strukturën, por sido që tjetë është një çështje për cilën Departamenti për verifikimin e sigurisë, ai merr premisa të autorizimeve ekzekutive, se ai do të bëjë intervistat, merr këtë. Domthonë ai shifet edhe nuk mund të jetë pjesë e AKI-s. Edhe me ligj, edhe si strukturë tjetër agjencie. Edhe këto është gabimi më i madh. Unë atëherë kum pas sugjeruar, mirë po, jo, po s'kem kohë, bëjmë me një. E mandej normal, drejtori i departamentit duhet ta dërgojë atë te shefi vetë, te drejtori i departamentit, ta dërgojë te drejtori i AKI-s apo te zëvendësi i tij apo te inspektorët, po ditash strukturë, kur s'ka nevojë. Verifikimi është çështje puro ekzekutive, se do të intervistoj, do të merr dhona, do të atë, merr autorizime ekzekutive, edhe nuk mund me kon pjesë e AKI-s. Aty të kuptohemi, edhe me ligj edhe si strukturë. Flor, verifikimi problemi më i ndihshëm. Me i përmbledh, kur flasim për AKI-n edhe për shikuzët ta qartësojmë, është fjala për një institucion që pritet ose supozohet të jetë vital për çdo shtet. Dhe arsyeja pse ne po diskutojmë këtë është sepse në momentin që dështon një institucion i tillë apo ka dobësi të tilla, atëherë i gjithë sektori i sigurisë do të ketë defekte. Për arsye se ka një mandat që të identifikojë, analizojë të gjitha kërcënimet dhe rreziqet ndaj sigurisë nacionale të vendit. Dhe kjo është arsye pse ne jemi shqetësuar dhe vlerësojmë do të thotë për një të mirë publike. Po do të thotë me rënd para se të kalojë te verifikimi. Transparenca AKI-s është diçka që kemi avokuar në vazhdimsi, sepse fund nuk është diçka që kemi kërkuar të bëhet vetëm në Kosovë, por në vende të tjera. Dhe sigurisht që ka treguar që të jetë pozitive. Nuk po ripërmeni gjitha këto rastet pozitive dhe mendoj që tashmë kemi në pozicion që kjo agjenci dhe krijoja e kësaj agjencisë ka filluar që të ndryshojë çështjen. Unë mendoj që edhe kthimi i disa përgjigjeve gazetarëve të Kohavizionit ka qenë një hap që ka treguar që ne kishim të drejtë kur e kërkonim këtë, mirë po vonesat tek ju, në fund, të drejtorit dhe ardhat në konferencën tonë sigurisht mund të aplaudohet. Kjo është vetëm njëri ndër hapat. Mungesa e faqes, mungesa një komunikimi më duhur me gazetar, kjo është diçka që duhet bëhet, mbetet shihet, Po. Kur flasim te komisioni, u mendoj që komisioni i kaluar që ka qenë teti fragmentum, edhe kjo ka ndikuar thelbësisht në mbikëqyrjen e kësaj agjencie dhe unë i gëzoj faktin që zoti Shala do të jetë në kryesuesi i këtij komisioni dhe besoj që do t'i konsolidoj deputetët dhe në favor në mënyrë bashkërisht do të ta mbikëqyrën këtë agjenci, që ky komision, sepse komisioni këtë rast ka rol shumë të rëndësishëm, duhet të avokojë dhe duhet të ketë një farë komunikimi edhe me qytetarët. Sa i përket verifikimit të sigurisë, ne në vazhdimsi themi që ky sistem është kompromitu për shumë arsye. Arsyeja e parë ka të bëjë me faktin që, siç e tha zoti Bishi, edhe vendimarrja
mirët nga ana e agjencisë dhe mendojmë që ky ligj për klasifikimin e informacioneve dhe verifikimin e sigurisë duhet të ndryshohet. Nuk ka dilemë, këtë kërkon edhe raporti i progresit dhe një farë kur themi të bëhen ndryshime, ne nuk po themi tash që personat të cilët punojnë në departamentin e verifikimit të sigurisë, do të thotë gjithë janë tek ashtu shprehim, do të ka një dozë profesionalizmi, po problemi qëndron te vendimarrja. Dhe kjo vendimarrje do ndryshohet. Ky departament ose do të del të formohet në nivel të agjencisë pavarur, ose të jetë pjesë e zyrës kryeministit, ose të jetë një agjenci e cila i raporton kuvendit, ose vetëm të formohet një zyre në të cilin vendimarrja duhet mirët jashtë asaj agjencie. Sepse e kemi sistemin e ankimimit atje, që nuk ka një farë për mua në aspekt juridik nuk ka dyshkallshmëri. Sepse në momentin që refuzohet leja sigurisë një personi, i pët përgjigja do të thotë që është shumë denigruese, do thotë nuk keni leja nga Republikës Kosovës. Do të thotë kjo është shumë e rëndë dhe ne do të trajtojmë këtu sepse forma si shipet ashtu do të thotë është shumë denigruese dhe është e barazëshme me tradhtar. Do të thotë antikomtar shpallësh. Dhe tashmë kur fillon procesi i ankimimit, shkon te drejtori, tash zvonja kanë bërë te inspektori. Kjo nuk shkolla e dytë e ankushmërisë do duhet të shkonte në nivel tjetër, do të thotë nivel të një institucioni, do të thotë që është për të agjencisë. Dhe mjeti i fundit është gjyqësori. E gjyqësori do të thotë gjitha lëndë kanë shku në gjyqësor. Për atë e dim se dhe asnjëra nuk është zgjedhur absolutisht 2-3 vite. Edhe tash e kemi një situatë të tillë që shumë pjesëtar të policisë të cilët e kanë marrë verifikimin negativ, disa prej tyre edhe më të drejtë, mos kemi dilema, nuk janë tërheq për pozicionin polici, dhe i mbajnë ato derisa të mirët vendimi i gjyqësorit, që nuk do duhet ishte një farë, sepse ata do duhet të suspendoheshin ose do duhet të mirëshin masa. Mirë, po fakti që ka indikacione që ka pasur implikime në vendimarrje, qoftë politike, qoftë klienteliste, qoftë si rezultati i nepotizmit, ka bërë që të humbet totalisht besueshmëria dhe të kompromitohet verifikimi i sigurisë. Verifikimi i sigurisë për sektorin e sigurisë është alfa dhe omega. Dhe mendohet që ka dështuar. Dhe do të dobësit kanë qenë tilla që vendimarrja duhet absolutisht të zhvendoset nga ty, dhe unë mendoj që është në të mirën e AKI-së dhe kredit e AKI-së që kjo të ndryshohet. Sepse edhe ata mund të kenë pasur presione politike, dhe nuk ka dilemë që kanë pasur presione politike për disa raste, po në raste tjera kanë qenë vetë implikuar në dhënien apo mos dhënien, do të thotë me merit të këtyre, vetëm ta përfundoj. E kemi, pas e kthejmë. Raporti i progresit, në mënyrë taksative, thotë që ka kompromitim apo do të thotë ka informacione për këtë çështje dhe konsideroj që tashmë është koha finale që të fillojë rishikimi i ligjit për klasifikimin e informacioneve. Faleminderit, shkojmë me marketing, pastaj kthehemi prapë në studio me pjesën e dytë të emisionit. Shikues të nderuar, pas një bloku të marketingut, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për performancën e institucioneve të sigurisë dhe barometrin të cilën e ka bërë Qendra Kosovare për siguri në Kosovë. Zoti Çehaja, ju shpjeguat disa gjëra, por mbetet tek verifikimi. Kjo po na intereson. Kthehemi tek verifikimi. Si shumë me rëndësi. Tashmë e kemi bërë atë farë analizën sot. Domthonë e kemi bërë vlerësimin përparësi, dobësi, gjitha këto. Dhe tash hapa tutje. Hapa tutje janë që procesi i verifikimit për gjitha institucionet e sigurisë, do të thotë kur flasim për verifikimin për çështjen dokumente zyrtare, duhet të kaloj nga agjencia, do të thotë ky departament me gjithë pjesëtarët e saj. Agjencia e pambarë. Do të thotë në nivel të agjencisë së pavarur apo në nivel të zyrës, ku vendimarrja do duhet të bëjë, do të thotë jashtë. Kush duhet ta fillojë këtë? Sepse kur them vendimarrja, prap kjo agjenci do të varet në një farë prej agjencisë Kosovës për inteligencë, sepse do të mirën informacione edhe nga policia dhe gjithë kjo. Vetëm se do t'i analizoj pak më ndryshe. Vendimarrja. Edhe kjo agjenci do ta heqë një barë, ashtu të them, do të thotë institucionalit që e ka për momentin. Edhe një farë nuk do të ta kishte atë presionin. Edhe ata që ta e bojnë vendimarrjen ndërkohë, edhe ata do ta kenë presionin, mirë po megjithatë është mekanizmi i kuvendit. Kur flas të kuvendi, unë mendoj që është pak si problematike fakti që me ligjin aktual deputetët këtij komisioni për mbështetjen e AKI-së duhet të nënshtrohen verifikimit, në fakt. Duhet. Kjo është ta përfundoj. Ligji në taksative thotë se vetëm 3 persona në Kosovë përjashtohen. Është presidenti, kryeministri dhe kryetari i kuvendit. Të tjerë do të duhet të nënshtrohen. Kjo problematike. Për arsye se komisioni për AKI, tash e shpjegoj, duhet këtë çështje një informacion klasifikuar.
sepse ndryshe nuk mund ta mbikëqyrë këtë agjenci, sepse kjo agjenci mund ta bëjë klasifikimin apo që quhet tek klasifikimin e informacioneve dhe rrjedhimisht deputetët nuk mund të mbikëqyren. Tash, nëse kemi dilema lidhur me kredibilitetin e deputetëve apo lidhur me diçka që mund ndërlidhet me shtetin rajon e kështu me radhë, atëherë mund bëhet që vetëm pjesëtarët e komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s të përjashtohen nga kjo, nga procesi i verifikimit. Dhe jo gjithë, do të thotë që çdo deputet. Florian, tash këtu pyetja shtrohet nëse duhet deputetët e komisionit për AKI, a duhet gjithë pra? Varet për modeleve. Kjo duhet vendohet. A mos është një farë formë një diskriminim apo vetëm ata që kanë qasje në dokumente shumë të klasifikuara? Jo, tash disa shtete kanë një model që vetëm anëtarët e komisionit relevant, do të thotë, për mbikëqyrjen e inteligjencës mund të kenë qasje. Shtetet që janë më të zhvilluara, po flas Gjermania, Britania e Madhe, gjithë deputetët në momentin që marrin mandatin kanë qasje të pakufizuara. Si është këtu e rregulluar me ligj? Këtu është që gjithë duhet të nështrojnë verifikimin. Për moment. Pastaj zoti Shala. Vim një situatë, atë kështu që edhe me ligj është e rregulluar, çështja e hetimit parlamentar apo komisionit hetimor parlamentar që ndërmerr veprimin nëse ka dyshim në përkeçpërdorimin e AKI, atëherë s'mund të pritë verifikimin e sigurisë tyre dhe sa ata ndërmarrin veprimin. Edhe kanë drejt qasje dokumentat klasifikuar, por normal që ata edhe në bazë betimit që kanë si deputet do ta mbajnë se janë përkushtuar për çështjen e duhet të jenë pastër, do të thonë. Mirë po, partia politike që ta bëjnë. Po, pastrimin e listës. Nëse bëhet, domthonë komisioni hetimor, ai nuk mund me kërku tash, hajde të t'ja bëjmë verifikimin aty pasi që koha nuk pret. Kush i verifikon? Po, mund për ata pyetje. Edhe automatikisht me ligj është caktuar që ata kanë çështje në dokumente klasifikuar, pa më parasysh që janë të verifikuar. Domthonë se bëhet si komision parlamentar hetimor. Domthonë kjo është fjala. Zoti Shala, pse nuk po verifikoheni dhe a duhet të verifikoheni? Unë mendoj për derisa sektori verifikimit është në kuadër të AKI-s, ky komision nuk mund të verifikohet prej atyre të cilët nesër duhet ta monitorojnë. Momentin kur ky sektor del si një agjencion i pavarur, kuadër të zyrës kryeministit apo të presidentit apo parlamentit, atëherë pse mos tim verifikimit të gjithë? Ose deputetë të cilët mirëshme kanë të verifikojnë gjithë, se në pasqyra e popullit ata. Unë kisha kërkuar që moment që krijohen listat për me hinë në zgjedhje, të çohet një certifikat për verifikim. Para se të fillohet. Po tash kemi shumë lloje të verifikimit. Moment që e krijon e fiton besimin e qytetarëve, nuk e di çysh do. Fjala për verifikimin të informacionit të klasifikuar. Ajo është tjetër. A nëse kjo agjencion shkputet prej këtij institucioni të cilën ne monitorojmë, atëherë pse mos mirësh me ços, me pas çasje në dokumentat e klasifikuara, siç e tha zoti Çahoja. Shkëlqim. Po e shohim që problemi kryesor Floriani dhe zoti Bishi verifikimi nga ana e AKI-s dhe ka ndalë probleme të shpeshta ku vetë zoti Shala ka qenë pjesëmarrës në debatet brendshme ku diku ju kanë kthy negativ, pas një kohë shtu pozitiv. Ka me vend siç e tha Floriani, ka pas edhe me verifikime ku janë dhënë negativ që ka qenë normale sepse e kanë merituar, po ka edhe njerëz të cilët janë ankuar. Ka pas shumë ankesa, sidomos në legjislaturën e kaluar, ka pas njerëz që janë në kuadër të policisë Kosovës dhe nuk jo është bërë qartë se pse kanë rënë në testin e sigurisë, në testin e verifikimit nga AKI-ja. Mirë po, pavarësisht atyre u tha edhe më herët që ata vazhdojnë me punu në polici. Është një numër i madh, nëse nuk gaboj, është diku mbi 30 persona që punojnë në hierarkitë lartë të policisë Kosovës dhe cilët nuk janë pajisur me këtë certifikat. Megjithatë, edhe unë dua të them se nuk është se personalisht edhe unë i besoj atij verifikimi që e bën AKI-ja, sepse jemi dëshmitar të shumë grupacioneve politike dhe njerëzve të ndryshëm që cilët kanë njerëz të vetë në për këto mekanizma të cilët bëjnë verifikimin, ka të dërguar të subjekteve politike dhe janë po këto subjekte politike dhe njerëz të cilët kanë qenë në pushtet që kanë dërguar njerëz të vetë në për këto mekanizma që bëjnë verifikimin. Unë mendoj se çështja e këtyre verifikimeve është një çështje problematike për vetë faktin se ka pas disa reagime publike të
pjesëtarëve të policisë Kosovës që... Po sepse shkatërrohet karriera me një certifikat. Nuk jam pajtu absolutisht me atë çfarë ju ka ndodhur me këtë certifikat të sigurisë. Kur jemi te çështja e verifikimit të vetë deputetëve që janë pjesë të komisionit, unë them me që thot ligji duhet të gjendet edhe forma si të bëhet verifikimi. Nëse referohemi antarëve të legjislaturës të kaluar që kanë qenë në kuadër të komisionit për verifikimin e AKI-s, aty kemi pas edhe pjesëtarë që kanë punu për një shërbim informativ, pra që ka punu për shiku, ka qenë Kamishi për i referohen kështu. Tash, pa dash të them diçka ose të referohen në mënyrë negative vetë personalitetit të tij, megjithatë, me që ka qenë pjesë një mekanizmi tillë, si mund të jetë ai besueshëm që të ketë çastje në informacionet të klasifikuara të AKI-s. Unë besoj që këtu denigron një farë forme dhe puna e komisionit parlamentar. Megjithatë, unë mendoj që duhet të gjendet një formë ose ka qenë një propozim që Departamenti për verifikime të AKI-s të largohet nga AKI-ja. Është folur një kohë gjatë, me sa kujtoj në legislaturën e kaluar, megjithatë kjo është kundërshtu. Është kundërshtu sepse ka thënë që ai departament mund të rri aty në AKI sepse po e kryen punën mirë, kështu ka pas edhe zëra. Mirë po edhe një çështje që dua ta përmend është konfliktin e mes të AKI-s dhe policisë. Për këtë çështje është fol shumë pak në opinion. Ne jemi dëshmitarë. Në misionet tona është fol. Po, gjithë dim për një konflikt të hapur në mes të AKI-s dhe policisë. E përmendi zoti i Bishi se shkuarja e policëve komplet nga policia e ka bërë vetën që ndoshta edhe ti hakmirën kushtimisht po e them kolegëve të vet. Jo vetëm në AKI, mirë, po edhe në inspektoratin policor, në dogana janë njerëz që kanë punuar në policinë e Kosovës. Tash nëse ti ke punu me Florianin apo ta zëmë me zotin Shala në një institucion dhe pastaj një pjesë e përgjegjësisë mbi ty, po ti nuk do kesh sa do pak ndikim, apo do të vinë ndikime nga shefa tu. Zotin Shala dëshë diçka të shtoni pastaj po. E kam një inspektorati policor, policia. Një rast isha ta marr si shembull në skandalin e pasaportave të Besnik Berishës. Mbrana natës ti vihet certifikata negative për një person masi ndodh skandali, unë për mu nuk është kë verifikim. Besnik Berisha më duket e ka pas emrin e Frezajt. Si sot ka ndodh skandali, mas një ditë e dy e largun nga puna për shkak se e verifikimi negativ. Ku mund merra ditës më bë verifikimi i një personit. A ka punu... Një vjet po, ose procesi më ose ai 3-4 vite ka punu me një vend shumë ndihshëm. Edhe nuk e pas ka ditë AKI-ja, ose policia, ose Ministria e Punëve të Brendshme se kush është Besnik Berisha. E aq më keq, ai prap kthehet në punë, në Ministrinë e Punëve të Brendshme, edhe nuk është në procesin e pasaporta. Certifikate ka orë negative për shkak të skandalet pasaporta. Kjo shihet me atë sy. Po shumë shkurt Flor, kemi më kthy për raporte pjesë tjera. Kur flasim për reformimin, kur flasim për AKI, po flasim për reformimin e këtij institucioni. Edhe pse është institucion i ri, tash i ka bë 5 vjet nëse s'ka bëj apo më shumë, lypset nevoja që ky institucion të riformohet, do të kalojë një gjenerat tjetër, gjenerata e parë e reformave aty. Një ndër aspektet që duhet të konsiderohen nga komisioni dhe nga kryeministri, por edhe presidenti, është që të bëhet depolicizimi i AKI-s. Dhe kjo mendoj që është esenciale sepse policia apo pjesëtarët e policisë do të thotë mund të japin vetëm një kontribut në kuadër të AKI-s, sidomos në aspektin operativ, por jo edhe në atë strategjik, ashtu shprehem. Do të thotë në drejtimin e kësaj agjencie. Unë mendoj që kreu i agjencisë dhe njerëzit të cilët janë në pozita kyçet, sidomos në ato analitike, do të kenë një background jo policor. Pa nënçmu profesionin e policës, do të kenë një background analitik, mbase edhe diplomatik, sepse kërcënimet dhe rreziqet që kemi edhe të cilat kjo agjenci duhet t'i ballafaqojë janë ato të karakterit diplomatik, ato të politikës jashtme, ballafaqimi me Serbinë dhe gjitha këto, ato ekonomike. Kurse policia është ajo e cila duhet t'i ballafaqojë kërcënimet tjera që kanë bëjnë me krimin organizuar dhe këto tjera. Themi pak për policinë e Kosovës, ka ndalë doganat dhe kompanitë private. Flasim pak për inspektoratin e policisë, nuk kemi folur. Shkurtimisht sepse i kam edhe disa tema. Si është punën e inspektoratit, zoti i Bishi? Ju keni punuar edhe në polici? Po që kam marrë pjesë edhe në amandementimin e ligjit, kur isha si vonë këshilltar juridik për UNDP-s në Komisionin për Punë Brendshme dhe Siguri.
edhe kjo ka qenë si projekt amerikan. Sigur FBI ndaj policisë lokale apo në shtetit, mi për fatkeqësisht edhe s'po aprovohet. Këto janë ma tepër një formë kozmetika, jo përbojmë postën e ankesave, jo atë. Mi po esencialisht më marë policia, më marë inspektorat e policisë me çështjet çka duhet faktikisht ta mbikëqyr, ndërhyjnë raste kur ka, se qëllimi i kësaj është ka qenë edhe i projektit atëherë, edhe i SISAP-it, edhe normal edhe i komisionit, po edhe i prokurorëve edhe prej ekspertëve, që një formë të dekriminalizohet policia. Këtu ka qenë aspekti. Mirë po ai s'përkryen rolin e vet. Për arsye se ka shku një strukturë, unë po s'po tash me fol, mund të jetë një lider i mirë po nuk mund me tërheq ai krejt komplet atë shoqërinë e vet, ku ta diune, edhe ta bën një klap aty brenda, sikur që ka bën atje apo në tjerë në ata. Po për arsye po thina shumë në aspektin profesional të çështjes, edhe kapaciteti që secili prej atyre duhet drejtori i departamentit ta ketë. Pra, nuk kanë kryer detyrat. Nuk janë profesional. Jo, absolutisht DBS ka tregu performancën e deri tashme, absolutisht inspektorati që ta përmirësoj atë për çka po synon. Është mandej çështja rreth verifikimit të integritetit e kutadion tjetër që janë shumë ato që thonë dorës dytë krahasim me që sa shumë me rëndësi, mi po do ta kryej dorën e parë dekriminalizimin e policisë, strukturës që ka dihet botërisht që ka shumë strukturat brenda policisë. Do të kthehemi tek shërbimi korrektues. Florian, shumë shkurt për këtë inspektorat. Unë mendoj që inspektorati është një institucion i cili është duke vend numru, ashtu më shpreh, do thotë ka bërë një hap para, pastaj një hap mbrapa dhe një faforme nuk po shon ndonjë lëvizje të madhe këtë institucion, do thotë pa i neglizhu ose pa i anashkalu disa përparësi që i ka pas sidomos në fillim, mos harrojmë në shkrimin e raporteve dhe në vlerësimin. Kjo nuk do të thotë që ka pas konsistencë mandej dhe kjo problemi i institucioneve në Kosovë. Fillohet diçka pozitivisht dhe tani bën trendi i profesional. Unë mendoj që problemi i kësaj agjencie ka qenë fakti që ka qenë selektive në hetime, do të thotë ka qenë selektive në çështjen edhe në marrjen e rasteve për hetime dhe mendoj që kjo ka qenë shqetësuese, sepse premisa për hetime nganjëherë jo domosdoshmërisht është bazuar në rast po në baza të interesave të caktuara, mbas edhe politike edhe klanore. Për mua shqetësues që ky inspektorati ka mandat ekzekutiv, ato t'ja them drejtën, sepse këta mund të kesh përdoret sepse inspektorati nuk mund të them, ka pas rasti ka qenë protestave të një partie politike ku një zyrtar i inspektoratit policor do të ka përdorur dhunë ndaj protestuesve, do të thotë i kanë ndihmu policisë që është utopike, do të thotë ajo të bëhet. Mirë po ajo që mund të them është që fakti që ky ka mandat ekzekutiv mund të kesh përdoret sepse këta janë mbi policinë. Mund të arrestojnë policinë dhe nëse kishëm pas personat involvuar në rast kur edhe policia është në rast. Saktë, mund të ketë përplasje mes personat të cilët do të thotë janë mes policisë dhe inspektoratit deri në atë mas që do të thotë mund të ketë përdorim forcës. Shërbimi korrektues. E kemi rastin e fundit ku te Nazim Bllasa shkon kryetari i komunës së Skandalet. Shërbimi korrektues do të thotë është diçka fakti që kemi një prani jashtë madhe të Euleksit dhe fakti që Euleksi është duke justifikuar në mas të madhe prezencën në vazhdimsi të saj mbi bazën e dështimeve në sistemin e drejtësisë dhe përkatësisht në shërbimin korrektues tregon breshtinë e shtetit, sepse po themi që fjala është për njerëz të fortë, ashtu të shprehem, do të thotë. Dhe shteti pikërisht duhet të testohet në këto raste. Dhe shteti i Kosovës nuk ka ministër, nuk ka aktor i cili mund t'i kundërvyet çarçeve të caktuara, do të thotë pa individualizu. Vetë prania e Euleksit për mua shqetësuese, sepse ata nuk kanë mandat fundit që të hyjnë edhe të bëjnë. Mirë po, ata janë të detyruar që t'i mbrojnë dëshmitarët e tyre apo një formë të ofrojnë rand dhe ligj. Nuk kemi këto në vende të tjera të rajonit, nuk kemi. Kur nuk kemi mundësi t'i mbajmë personat? Vetë involvimi i Euleksit këto tregon bërsinë ato që ka tha zoti Çehaja dhe definitivisht edhe burgu i sigurisë lartë tregon situatën e njëjtë, në kuptim të asaj. Funksionalizohet. Po, edhe kjo është një situatë shqetësuese, në kuptim të asaj, për arsye se mbrapsht janë ndërtu sistemi këtu. Dhe këtë problemi është që
Kretë them aspekti i reformave të vazhdueshme, kishtë A mund të themi të bëjmë një konkludim përfundimisht në fund të emisionit se performanca e institucionet sigurisë është e dopt, në bazë të raportit dhe në bazë të ju që e keni pa deri më sot. Unë kështë me thonë vetëm këtë nëse më lejot. Edhe ara, edhe Euleksi, kur një sistem nuk mbikëqyret, ai deformohet. Edhe Euleksi po korruptoj ka. Korruptohet çdo kush, kur s'mbikëqyret. Për arsye se Euleksi se ka mbikëqyret. Po, asa e tash normal kur ka plas sistemi apo kur ka dalë në pas që ka korrupsion brenda, tash shkon edhe në Parlamentin Evropian, ku ta di unë debatohet nga para komisionit, si tha zonja Lunacek. Mirë po, një sistem, edhe këtu them prapë po potenciaj, edhe në policinë, nëse inspektorat se kryjnë punën e vetë, nëse sistemi tjetër në mbikëqyrës, të filluar edhe media për ka të rolin më të madh se sa që pëllujnë ato që realisht e kanë me legjë të luajnë, që është e mbikëqyrjes. Edhe një sistem që në mbikëqyrët ai deformohet. Edhe këto e kemi situatë më të ato. Flar për fund, shumë shkurt. Tash do të bëjmë vlerësim veç e veç. Nëse fillojmë do të thonë nga policia, personalisht po ne si qendër i jap një notë kaluese, një notë pozitive policisë për arsye se ka arritur që ta kaloj tranzicionin që e pat nga unë miku në një polici të shtetit. Dhe kjo mendojmë që është pozitive sepse nga ndikimi që kishte në miku ka kaluar në ndikimin e Ministrisë Punëve Brendshme dhe është fundmund është institucioni i cili është kontakti i parë që e kanë qytetarët dhe mendojmë që ka arritur që të jetë e vetëqëndrueshme, pavarësisht dobësive dhe implikimeve që kanë atë. Pra që i folëm do të thotë i duhet të nështrohet një reforme. Forca Sigurisë Kosovës nuk e mbulu mirë, po shkurtimisht do të thotë mendoj që edhe ajo ka një notë pozitive, sidomos në sferën e mbrojtjes civile që ka pasi mandat. Dhe testi është tashmë nëse do të bëhet forca armatose që besojmë që do të ketë përkrojën e listës sërbska në kuvend. Faleminderit. Zotë Shala për fund, shumë shkurt, kemi edhe një minutë. Unë vetëm një mesazh kam për pjesën politike, që pjesa politike kërkojnë nga ata që t'i largojnë duart nga institucionet e sigurisë. A do t'i largoni ju si person kryetar? Ne do të mundohem që çdo herë të ngrihim zërin atëherë kur duhet që pjesa politike mos përzihet në institucionet e sigurisë. Përderisa përzihet pjesa politike në institucionet e sigurisë, ato nuk do të mund të arrijnë ose nuk do të mund të realizojnë misionin e vet të cilët pse janë ngritur. Faleminderit, shkëlqim shkurt. Po, mendoj që jam pak pesimist që do ndryshoj diçka edhe gjatë kësaj legislature, mirë po edhe në vitet e ardhshme, të marr parasysh këto sisteme ose këto institucione të drejtë sigurisë i kanë ndërtuar njerëz të këtyre subjekteve politike, i kanë dërguarit e vet nëpër gjitha këto institucione dhe ata do të vazhdojnë të punojnë me direktiva dhe nuk është se do ndryshoj diçka çdo me mbikëqyrje parlamentare apo me një mbikëqyrje tjetër që vjen nga shoqëria civile apo nga mediat. Rezultati do të jetë ky që edhe do të besoj që do të vazhdojnë skandalet në këto institucione. Unë i falenderoj shumë edhe një herë që gjetët kohë të bisedojmë për raportin dhe për gjendjen e sigurisë në vend në përgjithësi. Shkues të nderuar, kaq ishte sa i përket debatit të sonte për problemet e sigurisë në Kosovë. Falenderoj për momentin dhe natën e mirë.